të dashur të pjesëmarrës, ju lutem afroni pak te orkestra. Të mbajmë një fjalë të shkurtër nga Sheba Kiu dhe të bëjmë një histori të shkurtër të peqes Shërrilës. Të dashur besimtar. Ndihmoj këta pejgamberë që keni ardhur këtu. Gusërisi nuk është se jetë të këtë radhë dhe e varuat punë. I sërisi në gjdo kohë, se e kur jini mirë, e kur jini keqë. E kur vini në punë, e kur vini në gjumë. Sërisi me zemër të hapur. Mos mani rezerva, faljen e beni aty, kërkoni pendim, se ga bojmë për orë dhe jo për ditë. Kërkoni pendim në ata pejgamberë aty, ata na shohin, na dëgjojnë, na ndihmojnë, kanë zemër të madhe. Prandaj të gjithë u ndihmoftë edhe të mira paqin familje tuaja, u largofshin të gjitha posaçit që u qepen. Ndihmu qoftë edhe të gjithë. Të nderuar besimtar të qes baba menë baba Daudit, ne falenderojmë të madhin Zot që ka caktuar për ne adhurimet e tilla, ku njeriu ka mundësit për sot shpirtin e ti dhe trupin një kohësisht. Lavdi dhe falenderimet pa numër të ajqofshin Allahut, i cili na tregoj rrugën që na shpjet e ka i, duke na bërë fatlum me begatin në ndjenjës besimit dhe të adhurimit. Nga këkën vështrim, ne kuptojmë universalitetin e fesë së Zotit të zbritur për të mirën e njerëzimit. Për shëndetjet më të sinqerta i dërgojmë profetit Muhammed, dritës e gjithësisë, ndërmjetësuesit tonë në botën e përtejme, udhërrëfuesit të gjithë njerëzimit, i cili është shembull dhe modeli më i bukur që të shpije në rrugën e Allahut. Zoti me anë të fjalëve, veseve të tjerave do të dërgojë njerëzimit se adhurimi që ai ka vendosur janë për të mirën e njerëzve, që ata të përsosen shpirtërisht e moralisht, por nuk i ka lënë më njanë në dobit trupore. Fjala e edukon njeriu që të jetë në gjendje të zotrojë dëshirat, të jetë në gjendje që veprat e tij të përiren nga logjika e shëndosh, e bazuar në baza vetare dhe jo nga dëshirat momentale. Pra, ai që edukohet me adhurimin ndaj Allahut, është në gjendje të shmanget me lehtësi veprimeve të ndaluara nga Allahu. E kundërta ndodh me ata që nuk janë edukuar me adhurim. Ata nuk e gjejnë dot forcën për të larguar nga veprimet e këqija, edhe pse e dinë se është në të keqen e tyre. Në këtë vend të shenjë, besimtari të përmirësoj raportin me Zotin me pendim të sinqertë, të kërkoj ndihmë dhe sukses prej Allahut, shpreha varfërisë dhe nevojës për të, e frikës dhe shpresës, të kërkoj ndjes për gabimet që mund të ketë bërë, të delegoj amanetet që ka marrë për sipër. Me emrin e Allahut, mëshirusit, mëshirëbërësit, ju urojmë një vit të mbarë në familjet tuaja. Me respekt, Sheba Kishejaj. Ju falemnderit.